Dhe dua ta mbyll edhe me një moment, një vizite në fakt që ndodhi duke shumë gjithçka shumë shpejt, të paktën brenda 2 javëve. Takohet fillimisht ndërmjetësues i dialogut zoti Lajçak në Prag në një samit që po mbahej atje me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, më pas njoftojnë që do të zhvillojë një vizitë, një ndalesë një ditore në Prishtinë, nuk e pret kurti, takohet me zëvendës kryeministri, njëkohësisht krye negociator të Kosovës, dakordcohen që po mund të rikthehemi në Bruksel dhe të vijojmë negociatat. Më pas, edhe pse nuk ishte e paralajmëruar, zhvendoset në Serbi për të takuar përsëri me presidentin Vučić. Dhe pas këtij takimi të dytë brenda 2 javëve, Vučić del me paralajmërimin për masa serioze në javët në vazhdim. Teksa thotë edhe që pret shumë provokime dhe tensione nga Albin Kurti. Çfarë duhet, si duhet i kuptojmë këto paralajmërime, zoti Meri? Si pjesë e pandashme e fshatës propaganduese që Serbia ka ndaj Kosovës. Por që vjen fill pas takimeve me zotin Lajçak. Sepse ai mot kë ka lehtësues të negociatave. Është e pranuar gjërësisht që Lajçak e ka humbur objektivat e veta se lehtësues të negociatave. Lajçak ka qenë i jashtëm gjatë procesit. Ai nuk e ka kryer funksionin e tij dhe prandaj për kaç vite ka dështuar në këtë proces. Ka dështuar edhe para Rencit, ka dështuar edhe Bashkimin Evropian sepse polet nuk i konsideron të barabarta. Dhe nuk mund të pritet rezultat të ndryshëm me veprime të njëjta. Për aq kohë sa Bashkimi Evropian qëndron me qëndrime të ndryshme ndaj palëve është e pamundshme të prodhohet rezultat tjetër. Bashkimi Evropian duhet të tregojë veprime të qarta dhe konkrete ndaj Kosovës dhe njëja pavarësisë nga gjitha vendet e saj do të ishte treguesi më i mirë, sepse në këtë mënyrë do të lehtësonte dialogun, do të defaktorizonte njëjen e Serbisë dhe në këtë mënyrë do të krijonte avantazhet e barabarta secilës palë për të ruajtur një mend drejta të atyre që pretendojnë se janë pjesë e interesave strategjike që palët kanë në këtë proces negocues.